Në ndërrua të rishikus, në kërëndit, sot me unë do të ndalem për sërit e tokë. Në Shqipëri ishte reaktivizuar një ligji i kohës Adil Qaçanit, duke shpërfillur të gjitha ato mundë, djerës, para, ndërtime të shumë njerëzve, dhe shteti shpronson me ligjë. Është e frikshme, po është një gjë që ndodhë zdo ditë. Po të vini në gjukatë në Tiranës dhe në gjukatë e shkallëve të tjera, dhe të shikoni se këj problem është shumë serios për njerëzit. Të shpronson me urdhër qeveritarë. Për të diskutuar për problem, qëfa shqetësimi shky, unë kam të thirë një avukat të kësaj fushë, zotin Bafkar Rusi, në zemë edhe në studio. Që shky i ligjë shpronësimit dhe pse do të alarmojme? Ligjë shpronësimit ka hyrë në fuqi në vitin 1999, ekziston ligjë shpronësimit në gjitha vendet e botës. Koncepti shpronësimit është që shteti për nevojat të interesit publik dhe kur dobija e shtetit është më e madhe se sa interesi privatit, bën shpronësime ose ndërmerr veprime të njëjta me shpronësimet ndaj pronës private. Por në drejtën ndërkombëtare, në konventat që lidhen me pronën private ose me drejtat dhe liritë themelore të pronës, në mënyrë të veçantë edhe tek konventa për drejtat dhe liritë themelore të njeriut, ku në themel është liria e drejta e pronës, është sankcionuar si në konvent, po kështu është sankcionuar edhe në ligjin themeltar tonë në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Nëse do të referojmë nenin 41 dhe 42 të Kushtetutës, është përcaktuar saktë që e drejta e pronës private është garantuar. Nga ana tjetër, tek neni 11, mos gabohem, i Kushtetutës Republikës, thuhet që baza ekonomike e shtetit përbëhet nga prona private, prona publike, ekonomia e tregut dhe liria e vëmendarisë ekonomike. Po kështu në pikën e dytë të nenit 11 Kushtetutës, thuhet shprehmisht që drejta e pronës private dhe e publike mbrohet një lloj me ligj. Çka do të thotë që ashtu si që është shkrujtur, përsëri në Kushtetutë dhe në konvent, që e drejta e pronës private futet në drejtat dhe liritë themelore, që është e pandashme, e patjetërsueshme, e padhunueshme. Pra, drejta e pronës private, që kur ka lindur si thuaj njerëzimi, pra që kur është futur nga komuniteti primitiv, përbën edhe në historikun ose në retrospektivën e formacioneve dhe të zhvillimit ekonomiko-shoqëror të njerëzimit, themelin e shtetit, apo si thuaj vuri konceptet e që shteti, tipet e shtetit dhe mënyrën se si organizohet shteti në bazë të edhe të librave të sociologëve apo të politikë. Filozofëve të mëdhenj të botës është trajtuar si një drejtë themelore dhe që përbën kufijtë e shtetit ose në mënyrën e sistemin e organizimit të shtetit. Për shembull, në sistemin postkomunist ishte njërët e prodhimit mbi pronën private, në sistemin që po ndërtojmë sot që jemi dhe ne në ekonominë e tregut, është prona private mbi mjetet e prodhimit që dominon, po kështu është edhe prona publike, pastaj në bazën sociale dhe ekonomike që mban vetë shteti të drejtës shpronësisë. Tani ligji për shpronësimet në interes publik, çfarë ka ndodhur tek ne? Kushtetuta dhe konventa janë ata si thuash janë dy shina që përbëjnë atë lokomotivën e drejtës shpronësisë, që ose bëjmë figurë metaforike dhe që përbëjnë bazën e ekonomike të shtetit edhe të individit, pra të individit apo komuniteteve, grupeve të caktuara që lidhen me pronën private apo të gjithë shtresës që përfaqësojnë të drejtën e pronës private. Neni 4 i Kushtetutës ka të përcaktuar që Kushtetuta përbën bazën dhe kufijtë e veprimtarisë së shtetit. Duke pas parasysh që ne e thamë që është trajtuar në Kushtetutë pa përsëritur dispozitat kushtetuese, që prona private është e garantuar, nga ana tjetër, në nenin 42 të Kushtetutës përcaktohet që shteti mund të shpronësojë ose të kufizojë lirinë e pronës në interesin e vetë për interes publik, gjithmonë kur dobija e shtetit është më e madhe se sa e privatit. Dhe duke shkuar më tej në nenin 44 thotë që
shteti mund të shpronsoj privatin kundrejt gjithë procedurave dhe duke bërë gjithmonë një shpërblim paraprak të drejtë edhe objektiv. Të njëjtën gjë përcakton dhe ligji për shpronësimin dhe ndryshesa që janë përpara ligjit që ka të bëjë me shpronësimin e pronës private për interesin publik që është i vitit 99. Por cilët janë fenomenet dhe çfarë ndodh tek ne? Rastet tregojnë gjën më të trishtueshme që shteti, duke përdorë fuqinë e tij dhe duke shkelur mbi kushtetutën edhe mbi konventën, sepse ku referojmë konventën për shembull, po të shkojmë tek protokolli 1, pra i shtesës i Konventës Evropiane për drejtat dhe lirit themelore, të shtojës së 7, është përcaktuar që drejta e pronës private është një drejt e pandashme dhe themelore e njeriu. Dhe nga ana tjetër thot, shteti mund të kufizojë gjithmonë, pra në përputhje me atë që thot dhe kushtetuta jonë, sepse i është referuar konventave dhe drejtave dhe lirive themelore të njeriu për të shkuar tek transplantimi i dispozitave kushtetuese, thot që gjithmonë bëhet kundrejt interesit publik, por duke zbatuar procedurën dhe kundrejt një shpërblimi të drejtë dhe objektiv. Tek ne ndodh fenomeni tjetër që nuk përfillet fare e drejta e pronës, shkelet mbi drejtën kushtetuese, mbi drejtën e konventës, shkelet mbi disponimin e pronës, mbi gëzimin e qetë dhe të lirë që duhet të ketë privati për pronën, mbi posedimin nuk diskutohet dhe në përkëmbët e drejta, si e drejtë themelore, në kufit më abstrakt ose më primitive të veprimtarisë që kryen shteti, në emër të shpronësimit dhe drejtës që ka shteti për ta shpronësuar privatet. Çka do? Për shembull, duke marrë një rast, është bërë zgjerimi ose është bërë një rrugë që lidh pjesën nga stacioni i trenit paralel me vijën e tragjeteve të Durrësit me vijën e Bregdetit dhe shkon deri tek afër më thënë me rrugën e re që përballë portit, që lidhet tek muzeu arkeologjik, pra me pjesën e pedonales. Po. Aty ka qenë një sër pronarësh të vetë, të ligjshëm, që shteti një fjalë mbasi i ka njohur që është pronë shtet edhe lirë, u ka kthyer fizikisht një pjesë që ka dhënë pallatët, pra ish pronar i ka kompensuar ose kompensimi thënëshin, po u ka dhënë të drejtën e kompensimit. Dhe për pjesën që kishin pronarët, unë kam një rast konkret. Alambo Prifti dhe Elsa Hila, që ka 2500 metër katror, po në të njëjtën sektor, pra ku ka shkel pjesa e rrugës makinave, pra që është në 4 kursi, po kështu dhe ka 2 trotuare të anash. Është zënë prona, duke mos u njoftuar fare. Duke mos ligji për shpronësimin në interes publik, që e teksojmë ka hyrë fuqi që mbiti 99, ka të përcaktuar në mënyrë rigoroze për para se sa të filloj procedurën e thret subjektin që shpronsohet, pra qytetarin, dhe e thret subjektin interes të cilit bëhet shpronësimi, që në këtë rast është bashkia qytetit të Durrësit, por nga ana tjetër në bashkëpunim me Ministrinë e Ekonomisë dhe Ministrinë e Transporteve që në atë kohë ka qenë autoriteti rrugor. Pra, që do të thotë që për të bërë një shpronësim, qoftë edhe 1 metër katror, duhet një vendim i Këshillit Ministrave, sepse është e përcaktuar në ligjin për shpronësimet, ashtu siç është përcaktuar kodi, edhe nga se siç është përcaktuar po, edhe në kushtet. Edhe sa metër, sa lekë metër katror top. Dhe përpara se sa të shkojë tek publikimi në gazetë, pra që subjektin interes që i bësh pronësimi, që është duke më e këndimi shqirit ministrave, tjërët vetë qytetaj dhe i thuet, për nevojat interesit publik, për shkak se këtu dhe kryet një vepër, që është interes publik, do jetë një rrugë, do jetë një punimin një njërik në toksor, do tjetë të zëmë një ndërtim që i shërben komunitetit që është i domosdoshëm, do zgjerohet si të shasetet e aeroportit ose të sheshit tragetave të tjerë, këtë rast kemi të bëjmë me rrugë dhe trotuar. Kalon një nën, nëse a është më madhe dobia e publikut, e shtetit, apo e privatit, por është vendos kjo. I bëhet të qartë qytetarit dhe i thuhet në radhë parë. Pastaj, bien apo s'bien dakord qytetari është gjë tjetër. Shkohet tek publikimi
i shpronësimit që quhet pra, i shpronësimit për interes publik që botohet në fletorën zyrtare. Pas publikimit fillojnë tratativat për çmimin. Ka disa vendime të Këshillit të Ministrave dhe ka në ligjin për shpronësimet të shpërcaktuar që nenin dy që të shpronësimi bëhet kundrejt një çmimi real dhe çmimit të tregut. Çfarë do të thotë çmimi i tregut? Do përcaktohet sa që është interesi në tratativat e shitjes që ka kjo pasuri. Në rastin konkret, në momentin ku bëhet shpronësimi, aq do të jetë edhe çmimi që do të vendosë shteti. Veç kësaj ka edhe një hartë të vlerave që këtu është abuzuar shumë. Harta e çmimit që është bërë pra që është edhe vepron tek bilesë në zona në Tiranë e Durrës. Zona një e ka në qim 500 euro, 1000 euro, zona... Dhe kjo është të përcaktuar tek dhe lindi si nevoj për ligjin për kthimin dhe kompensimin e pronave të ish pronarve, dhe duke qenë se filloi që të në pjesat e pronave që ishin zonë për interes publik dhe që nuk kthehen fizikisht, u bë si nevoj rreth viteve 2002 e mbrapa që Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit Pronave të kishte edhe një hartë të vlerave, duke përcaktuar gjithë, duke kategorizuar gjithë zonat e pasurive të palujtme të territorit shqiptar, edhe u përcaktuan edhe çmimet, pavarësisht se këtu ka shumë abuzime që nuk kemi të bëjmë kur me çmimin e tregut, që mund të jetë çmimi i tregut në krahasim me hartin e vlerave mund të jetë disa herë më i ulët, por të paktën këtu ke një referencë për të dhënë një çmim. Dhe pasi shkohet tek publikimi i kërkesës për shpronësim, shkohet tek vendimi i Këshillit të Ministrave që bazohet në këtë hartë të vlerave dhe përcakton një çmim konkret në bazë si përfaqet që shpronëson për veprën X ku i nështrohet pra shpronësimit për interes publik dhe përcaktohet çmimi sipas madhësisë dhe njësisë që ka secili qytetar apo pronar dhe jepet edhe çmimi konkret, duke pas parasysh si përfaqen me çmimin që jep vlerën që i detyrohet shteti për shpronësim. Por çka ndodh në rastin konkret që kam unë, po kështu ka pas kjo unaza e re, po kështu ka pas disa prat që janë bërë publike edhe tek bulevardi i Madh, po kështu ka pasur tek unaza që është bërë në Sauk. Jo, edhe më një, unë ka bërë, po. Mi thëjë, sepse unë kam e një mikë një luzim bërë që i pushin karburantin. Po, them që përshem unë tek unaza e re, janë prishur banesa, duke pasur pronsin e truali, duke qënë në pronsi dhe me lendër timi, duke pasur pronsin bi banesën, janë prishur ka mëndë sikur mund të veproj në këtë formë vetëm barbarët dhe pushtusit. Po kështu si që është bërë që, për shembull në rastin e Durrësit, qytetarët kanë rënë në dieni ku kanë parë që ka shku firma e kontraktuar nga autoriteti rrugor ose nga bashkia që ka fillu gërmimin dhe ka prishur si tush rrethimin që ka pas pronari, pas subjekti që është shpronësuar. Dhe kur ka shkuar ka thënë çfarë po bëhet, këtu do bëhet një rrugë. Po si bëhet kjo rrugë? Si jam unë pronari, nuk e dim ne. Ne na është dhënë pra, është bërë tendri, është bërë shpronësimi, nuk gjëja më interesante është nuk ka dalë vendimi i Këshillit të Ministrave për të përcaktuar vlerën dhe për të përcaktuar pronarët dhe vlerën që i detyrohet secilit pronar. Të shkosh deri këtu do të thotë që ta ndëshkosh qytetarin tënd, shtetasin tënd, të shkelish mbi kushtetutën, të shkelish mbi konventën, të shkelish mbi ligjin për shpronësimin, të shkelish mbi VKM-t që kanë dhier vetë pushtet si akt në ligjor dhe ta trajtosh atë tamam në të drejtën, me fjalë vetëm në ligjet e luftës mund të ndodhë kjo. Ligjet e luftës nuk mbahen para asaj, se kanë vetëm një qëllim dhe një motiv, të aneksojnë territore, të pushtojnë popull edhe komunitete, edhe të zgjerojnë kufit. Këto mund ta bëjnë vetëm pushtuesit, vetëm agresorët, edhe ata që në përkombi si tush në maksimum të drejtat edhe lirit themelore. Në ligjit e luftës është e njohur, momenti që e ka pushtuar nuk ka njoftë se çfarë si ka funksionuar shteti dhe e drejta themelore. Atë pse zbatojmë një ligj lufte ne në kohë paqe? Dhe kjo është më e pasupërtueshme dhe të thuash se po ndërton një rend demokratik, me fjalë ku themel ka drejtat dhe lirit themelore të njeriu, dhe realizimin e këtyre drejtave, rolin që ka shteti për të realizuar këto drejta, dhe të nëpërkëmbësh deri në ekstrem, të mos ndjehesh VKM në vendimin e Këshillit të Ministrave për ta dëmshpëruar. Patën, nga pikpamja formale, thotë që Bashkiari apo Beta apo dikush tjetër ka këtë vlerë për këtë sipërfaqe që unë ja kam marrë si shtet. Po po çka. Kur nga ana tjetër, shteti nuk duhet shkojë tek nxjerrja e vendimit të Këshillit të Ministrave, pra për subjektin interes i cili bëhet shpronësimi,
pa bërë të gjitha tratativat me subjektin se ka një, cilë është procedura që duhet zbatot, e para thiret dhe i bërë të njohë. E dyta, ka drejtën që të observojë dhe të kundërshtojë qytetarë, dhe të thotë arsyet e veta, si më mbush menjën ti mu si shtetë që më merë të pronë për interes publik, apo ja, për ke për një interes tjetër. Se ka ndodhë dhe fenomenit tjetër që është akoma më i trishtushëm, që është në në mëshprosimit dhe ka shku në drejtim të një subjekti që për interesat tërsisht private dhe ka ndodhë lëshme e qytetarët, apo të fukarajt, dhe ka shtuar miliona euro në Momenti tjetër është që ngrit një komision për vlerësimin e çmimit. Komisioni do të ketë të gjitha parametrat që ka kjo pronë në çmimin e tregut. Dhe këtu përsëri ka tratativa që fillojnë ndërmjet komisionit të vlerësimit të çmimit me qytetarin pra në interes cilit i merret prona dhe shpronsohet. Dhe mbasi të kryet gjithë kjo procedurë që shkon në det paktën 3 ose 6 muaj, shkon të një çmim tek një që bien dakord pavarësisht se sa do të merret parasysh interesi pronarit, shkohet tek publikimi pra, kërkesa për shpronësim dhe publikimi real i vlerës që shteti e njeh këtë pjesë. Dhe si në nenin 42 të kushtetutës, pikën 5, po kështu edhe ligjin për shpronësimin, nëse unë nuk bin dakord pasi duke qenë pjesë e këtij hetimi administrativ që shteti detyrimisht do mbaj pal, se më merr pronën për interes publik, jo të mashvat, dhe jo të ma pushtoj pronën, jo të ma grabis, se në këtë rast i bi që shteti të shndrohet në një skem piramidale, që merë pronën pa shpërblim, duke shkelur me dy kamët kushtetutën edhe drejtën ligjore që ka pronari, duke shkelur me drejtën themelore, dhe pasurohet në mënyrë të padrejt, dhe nuk e shpërblen kur, dhe nuk e është mirë njohës, dhe nuk jep kërkun logari për këtë arbitraritetit dhe për këtë grabitje që i bën, është grabitje në tojza. Në qoftë se kemi një nen që në kodin penal ka disa nene që lidhen me vjedhjen, vjedhjen e thjesht, vjedhjen me dhunë, vjedhjen me armë, vjedhjen me pasojë vdekjen, në këtë rast ti mua ma grabit pronën me forcën e shtetit, me shkel me këmbë, edhe me hedh si plaç tregu, nuk përgjigjesh me fjalë në formën më primitive, më aksidentale, më poshtruse që mund të mbohesh ti mu, me fuqinë e shtetit mua si individ, po nuk është një rast të dy. Kemi rastin të ashtë Keunaza, janë një qip që ne kemi shkuar dhe në gjyqë dhe vatë. Po, ma të e me vatë të qivit që me një. Po, shumë, Fari Hysa. Po. Ju prish shpia, e mori vesh ditën ku shkoj Fadroma, edhe makinerit e randa që nuk i lanë në kotë në zirin dhe plaçkat. Po, këtë se bon, edhe kushtu si është më roman. Se shifë që vjen, është tam një teritor, në gjohë bubullimat e krismat e hambe, në nëmë i plaçke dhe në i gjohë që mund të t'i hiki surmit edhe invazion. Në pari e jështë të formë. Pari e jështë në që formë. A i thotë kam le nërtimi, a i thotë jam përnajë se shpije, jo nuk e di, këtu e ka pëzimi. Më zëtri, në qëpë se ti do ma shponsor, është të më thujë cili është shpimi dhe një parat, më hapë një numër logarijet, pakën të di se i kam ka shlek. Asi gjë, edhe këtu s'ka vendim të këshillit ministrave që përcaktohë vlerën, po nuk mund të imaginosh të lojve primisht dhe, për ato që nuk e kanë djerën kuris, u duke të qudim i fjallë dhe tonë, po kështu në qokë se do të bësh problem kjo, ne flasim për qamër kësot, edhe është vërtet një dramë shumë e madhe, se për hirë të pronave i shkatruan, i gjukuan, i pushkatuan, dhe hikën, i lanë trojët e tyre, për ku të shkënë të shqiptarët, qëpësë ti i merë pronën, i ke marë shpirtin, i ke marë jetën, e ke nxjenë mes katër rrugëve, dhe a merë pronën pash problem, ku të ti hedhi shto, ti qënë Serbi, ti hedhi Malvi, të temi hikni në detë, ku mund gjeni kokën edhe hikni nga ajo pjesë pra që duhet të përgjërsin për ju, edhe që duhet për kujdeset për ju, që duhet, pra shtetit duhet kujdeset të gjej punë, shtetit duhet kujdeset për ndrimin ekonomike, se është detyrim shtetit. Ne në një kushtetutës Gjermane që është shtetit mëj sukseshëm në Europë dhe në botë, sot të Gjermania është shtetë social, do të që kujdeset për punët, kujdeset për strehen, kujdeset për shkollimin, kujdeset për pështetën në rëbet, të aton pjesën që është vërtet shtresa... Më thërë familjen në Durrës, më thërë familjen në Unas, ke dhe rast tjetër. Ka më 10 raste, kemi këtu tek zgjerimi që është bërë Unaza, që lidhet liqeni me Saukun edhe me pjesën autostradës re. Në të një të në formë, në pjesë, pra po këtu ka edhe racizm, ka edhe diskriminim. Një pjesë që kam pas në ndërhyri, pra dhe primi me selektivit, po, selektiv, sepse Beto ose Baftjari ka pasu një mik, një deputet, apo një minister, i është dhënë para, ndoshtë mund të jetë dhënë
më shumë se sa çmimi që mund të jetë përcaktuar për atë grup dhe për atë komunitet, dhe tjetrit nuk i është përcaktuar asnjë vlerë. Unë do të përmend disa emra këtu, por më thon drejtën i kam konflikt gjyqësor dhe nuk dua të ndikoj. Unë përmend. Megjithëse sigurisht nuk jemi të ndosëm nëse nuk u përmendën emrin, nëse nuk janë të halli njerëzve. Janë trashëgimtarët e Ibrahim Muçës, për shembull, që janë në pjesën e liçenit. Po, ne kemi shpinë, do na dhuar shpesh shtëpia pa u përcaktuar asnjë çmim. Po si mund ta prishësh shtëpinë ti, edhe po ta ke bërë në tokën e vet, edhe po ti të ketë plotësuar formularin mbi ligjin e legalizimit, nuk ketë drejtë, sepse që është ligji i legalizimit? Është ligji për legalizimin dhe urbanizimin dhe integrimin e ndërtimeve pa lejë. Në qovë se unë të ndërtim e kam bërë dhe ti mund bën një amnesti në tojza, pra mi jetë të drejtën që të mbësh pronar mu, duke ndërtuar në tokën e privatit apo të shtetit, si nuk më prishish mu ndërtimin dhe në pronën time. Dhe cili është qëllimi i ligjit legalizimit? Po rregullonte një marrëdhënie për shkak sepse ishte një shtresë shumë e madhe e njerëzve dhe e shoqërisë, që kishin ndërtuar pa leje dhe s'mund të prishte këto shtëpi atë ku do të çonte të hidhen mes katër rrugëve, u legalizoi, edhe u njofti të drejtën e kësaj prone. Ti tash ti, në një anë keni ligj legalizimi dhe një jep një formular dhe ke bërë pronar dhe jep certifikata pronësie për ndërtimet pa leje, nga ana tjetër në mënyrë krejt arbitrare dhe mesjetare më prish mu dhe më shkatrojnë pronën time dhe së mjetë atë shmimin që ke përcaktuar vetë të karta e vlerave, pra, të karta që përdora agjensia kombëtare e krimit të kompensimit pronave. Kjo është një antikap i pa imaginushim që këtu duhet bijen fort këmbonat, duhet mbezen sirenat në të katër anët, sepse nuk janë një e dy, janë me dhjetra, me qindra dhe me mira shqiptarë, që përbuar dhe ka një plak të hapër në përmjetës. Unë vëta përmënd të rasin e para qëllës bashkuar, ku ati është një deputet që kërkon të ispronsoj, ku është fati atyre njerëzve? Vazhdojmë në të njëjtën situatë, fatkeqësisht. Vetëm se jemi në një fazë, aty po bëhet një rishikim vendimi, se kemi të bëjmë një vendim totalisht të paligjshëm, dhe një vendim që inkriminon gjyqtarët e gjykatës lartë të asaj kohe. Është për të ardhur keq që ka pasur dhe gjyqtar që sot mund të jenë avokat, edhe mund të këtë ndruar jetë, por që ka ndënë pasoja në basi dy herë juridikcionit zakonshëm shkalla parë dhe apeli u jep të drejtë atyre, se kemi të bëjmë, ato e këshim fitu drejtë me ligjën 7501, akoma është fond tokë bujtësore dhe tokë e punuar livat, kulot, perime, foragjere e tjerë, dhe akoma jam të rezikuar nga një vendimi paligjshëm në vitit 2006 që ka bërë kolegji i gjykatës lartë, mbasi e kishte prishur dy herë dhe bë zgjidhjen në fakt duke shkelur me dy këmbë ligjin dhe kushtetutën dhe drejtën e këtyre që janë një komunitet që minimale janë 200 veta dhe 20 familje. Dhe aty kuptoj që është një politikan në stonë dhe me emër. Jo, ma, Edmond Panaritis. Po, Edmond Panaritis. Shkemi që të... Dhe nisën nga një vendim që mbas 10 vjetësh përmbys të drejtën e tyre, që del ligji i pronave që ka dalë në të treshin, shkel mbi atë ligjin sa tokës bëjtësore që është me shumisht të cilësuar që thot asnjë nen dhe dispozitë të këtij ligji nuk mund të interferoj thot në nenin 6 a 4 të ligjit për tokën 7501 i vitit 91 dhe ligji për kthimin dhe kompensimin e tokë e truallave pra të shpronarëve e të objekteve thot që neni 2 thot ky ligj nuk interferon mbi ligjin për tokën bujtësore. Pra jo ndarë, me ligjën të ndarë dhe gjukata del mbi ligjë, del mbi kushtetut dhe ndryshon këtë dy vendime. Madje duke mos pasur edhe aktet minimale, që përderi sa aty ishin aktet e marrjes tokës pronësi, dhe ishin pra të paditurit, a i kërkon kthimin, pra tokës bujtësore e ka kthyer trual gjukata, ka ndryshuar regjimin juridik tokës me një absurditet jashtëzakonshëm, dhe nga ana tjetër, aktet dhe provat kanë qenë në favor të palës paditur, që sot e kësaj ditë përsëri janë bërë shtëpiat me lejen ndërtimi, janë në proces legalizimi, janë toka bujtësore dhe merret VKM-ja, çdo tokë, një VKM ditë çarshënbe të vitit 90 që thotë që zgjerohet dija kufizuese në 4 pika të horizontit të qytetit të Tiranës dhe thotë në atë kohë kur është marrë ky vendim i Këshillit të Ministrave, atje ka qenë ndërmarrje bujtësore ose kooperativ.
Dhe sot e kësaj dite nuk mund të ndryshohet regjimi juridik, dhe kur është bërë ligji për tokën bujqësore dhe ka fillu aplikacioni i këti ligji duke ndarë tokën bujqësore, pra është dhënë dhe është raportu nga shteti si fondi tokës bujqësore dhe është dhënë për ndarën komisioneve dhe e kanë morë aktet e pronësisë dhe sot të kësaj dite i kanë si akte pronësisë të tokës bujqësore dhe një qmenduri o të korruptuar ose për arsye që ato e din për ndikimet dhe privilegjet për shkak të politikës apo të X-it apo të Y-lonit që përmbysin pa ditur dhe çfarë pasojë apo shkaktojnë. U po them ka gjë, ne po e rishikojmë atë vendim, ndaj vendim s'ka të shkoj pa u rishikuar dhe do prishet në të gjitha pjesët dhe haka ka përshku të ki Zoti. Por nëse do të kishë një ekzekutim, ose do të ketë një tentativ për të ekzekutuar, ata do të ambrojnë dhe i tek pragu i shpijës dhe shkot, ata do të ambrojnë me kokën e tyre. Ne kemi parë që ata së të tuajnë në vjetë dhe me gjatë, atje nuk mund të ekzekutohet e vendim, në paktën, pa u derdhë dhe pa kaluar dhe pa shkel mbi trupat e tyre ose mbi pelgjet e gjakut. Dhe shteti këtu do të jetë shumë i ndjeshëm. Nuk duhet t'i lë, pra, ne flasim për reformë, flasim se me drejta dikur në 2013, do të jetë më drejtësia për ato që ka bërë dhe ka dhe komisione vetingu, ka dhe mënyra për ta verifikuar, ka dhe mënyra për ta parandaluar dhe sot për shkak që të mos bëhet, mos prishet me hatërlëqe që kanë me njëri tjetëri, nuk ndërhyrën, dhe së shteti, ku e puna për të mbrojt një drejt një komuniteti, një individ mund të jetë, rria të mbaj vendin tonë, zotri. Në qovë se të kam një borxhu si shtetë, do t'japë kompensimin, ashtë të të takoj, si që kam detyrimin për të kompensu gjithi shponat, por nuk mund është të morësh atë tokë, dhe tokën bucore dhe livadet e jonxat e përimit të këtesh në tokë në truat, që s'ka qonë asë një herë i gjimë truat në bështetur në një projekt që ka bërë një VKM. Efektivisht, kur ligji është ligjë dhe në dispozitat e fundit e ligji për tokën, ka të që gjdo loj ligji që bindesh me këtë dhaktin në ligjor, është i shpuqizuar, pa nuk ka asë një vlerë. Qartë, kumëtëllë, mësën dhe shumë raste, si do bëjnë, sepse këtu që kanë bërë palë dhe gjukatën, është palë kërë ministria që me një vendim, është palë i gjithë institucionet që rrjevin poshtë, viktima janë gjithë mojë qytetarë, që do bëjnë. Ta një shteti duhet të kuptoj një gjë që kërë arrinë që në arbitraritetin të aqoj deri në këtë shkallë ekstreme, dhe kërë arrinë që në ratë parë ka shkelu në bërë një juridik, ka shkelu në bërë kushtetutën, pra ka shkelu në bërë atë që ne pra kërkojmë që të ndërtojmë edhe të fut një ashtu si që janë gjithë ata vendet e komunitetë europian dhe vendet e zhvillura. Jemi në kuadrin negociatave, nëse vërtet Këshilli i Evropës dhe pjesa e komunitetit europian dhe parlamenti europian, struktura që mbikëqyrin pra edhe që janë kontrollojnë negociatat për të bërë në pjesë e komunitetit të Europës, po të dinin veprimet e kësaj natyre, do t'i kishin vënë kryqin një herë mirë këti vendi, se në nuk bëmi, se kërë shkel këtë politika dhe shtresa më lartë e ekzekutivit, ta prej pjesa e piramidës shtetit, dhe ku në përkënd në këtë form të drejtat e qytetarëve të vetë, ne kur nuk mund bëmi pjesë e të bëmi antarë të familjes europiane në këtë formë. Dhe nga ana tjetër, mirë ata që bën viktimë, se sa të shkoj puna në gjukatë, me këto loj gjukatë ashtë që kemi neve, me duhet edhe një 5 vjetë, a 10 vjetë që reformat bjerë në shtatë e vetë drejtësi, ata kur s'kanë vërtazuar të drejtë, dhe ndëshkohë njëre mirë këtë brezë, po ndëshkohë të dhe brezë që vjenë mrapa, dhe plaga atyre nuk kam me lhem që ta mjekojë dhe që të tishëlojë këto njërez. Në këtë formë. Nëse shtetis do të kujtojt, të korrigjoj vetë vetën dhe të ndëshkoj personat konkret, se këtu ka, për mua këtu ka, është një krim vazhdus, është një krim që nuk shkon vetëm në kufit e shpërdorimit të dëtyret, është një krim që mund shkoj deri të grupet e strukturura kriminale dhe krimi organizuar, dhe efektivisht nëse do të shkojt hollhodë, nëse do të ketë vërtet organ hetimi që do tjetë profesionist, edhe do t'i futet në detaje dhe do tjetë i lirë, edhe jashtë ndikimeve të politikës, këtu bëhet hataja, por në bitë gjitha, hataja në tojza bëhet sepse fiton aji që është ndëshkuar dhe shkel me zingjiret e hekur të shtetit, dhe nga anë tjetër pushtetarë dhe përfaqësues të shtetit të kësaj natyre që nuk i duhet asë kohës zogut e kohës mes jetës, pra ndëshkojnë herë mirë dhe shteti korrigjon vetë vetën dhe din hapsirat, edhe mënyrën si të veproj, si të qeveris dhe si të funksionoj, të respektoj kushtetutën dhe ligjin, të respektoj dhe vetën. Dhe nga anë tjetër përbën elementin themelor të funksionimit një shteti dhe që është drejta dhe lirit themelore të individit, që futët ndërkëto edhe liria e pronës, ashtu si që futët edhe e drejta për jetën, edhe liria e pronës,
mbështetja personale, po kështu edhe gjithë elementet që përbëjnë atë korpusin e kushtetutës edhe të drejtës konventore dhe të ligjeve të veçantë organike, si që jemi në të rast ligji për tokën, apo ligjin për shprosimin për interes publik. Pra, që e godasim individin. Më të një në rakë, e fjallë fundit që të mbili? E godasim individin dhe grupe caktuara shoqërore me shprosim, pa i caktuar asë vlerën aqë sa mund të caktuar shteti, e shtypim duke i vënd qizmën e hekull shtetit në bikok dhe e fundosim pa marë frujnë pare, dhe nga anë atjetër, akoma vazhdojmë për paradox ligjin për edhe shpërndajmë certifikatat për ligjin për legalizimin dhe urbanizimin dhe këmë të gjithë që të gjithë këta qytetarë që thamë neve dhe që përmëndë me emra dhe të umbasin gjitha dokumentës e përshë e do bashkojë dhe të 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 kryojnë ato shoqatat se s'ka rrug tjetër. Shoqëria civile dhe opinioni publik pra shoqëror të jetë më i ndjeshëm se ashtu si që vjen rrava këlloj arbitrarit edhe më të mirin edhe më të vobekin e kësaj shoqëria. Falenderoj të shkurtër. Të nderuar të shikuesi në studio me avokat Bahtiar Rusi nga studio Legion Rusi duhet të thënë që është në shqetësim shumë qytetar, është në shqetësim që ka të bëj me banesë. Nëse shqiptarit hek dhe shpin, e ke vrarë për së gjallë. Falem dhe vëmëndin dhe rëshim për këtë.